في المؤمنين الصادقين رجال الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا abduhu wa rasulu e ma bat të ndëruar fillemish falemdrojmë Allahun në zë o gjell, i cili në mundësoj që sëri është të takojmi në emisionet tona duke lutë Allahun në zë o gjell, që Allahu të në imëson të në mëson prej dinit të ti që ka nuk dim të në i hatron atë të cilën e kemi haru duke lutë Allahun në zë o gjell, që Allahu së pari ajtë të jeti knachur me këta fjalë që ndëgjojmë dhe me këtë kohë që ja Allahu Subhanahu wa ta'ala. Ne edhe më tej vazhdojmë të te jetojmë me ditët më të rëndësishme në jetën e besimtarit. Do jetë jetojmë disa qaste me rinjallën pas vdekjes dhe ngritja nga varezet. Ska dishim se në emisionet e kaluar folëm për jetën në varë biseduam dhe u njohtuam me jetën e shpirtarëve në varë. Pra një loj njërz, jetoj një kohë të gjatë, pushojmë në varët të tjire, duke përjetuar jetuar mirësit dhe knajtësit e vendit të tjire, në kopshtet e gjennetit të tjire, ndërsa të qertë, jetojnë me një jetë të vështirë në varë. Pra, disa njerës ishin që thanë Allahu është Zoti ynë dhe ishin ata që orvatën dhe u përpichën që të arrinë shpërblimi në dyten e takimit me Allahu në Zotë Gjalli. Ndërsa të qertë thoshin inhe illa hajatuna e dunja oma nëhnu bi më uthinë disa të qerë me ndoshin dhe thonin se ne vetëm në këtë botë jetojmë. Nuk ka rinjallje, nuk ka takim me Allahu në zogjel, pra nuk ka ditë që do të si peshohën veprët e tona. Pra Allahu azzë o gjell në njëfton në përmes mesajit të ti, në njëfton në Koran i Kerim dhe thot Allahu Subhanahu wa ta'ala, ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida inna allaha samiun basir para për allahun azza wa jall krijimi gjithë krijesave të tij dhe ringjallja e gjithë krijesave të tij nuk është e lodhshme e as e vështir për allahun vetëm se sikur të krijosh një njeri sikur të krijosh një krijesë Pra Allahu Azza wa Jell në njëfton në Kurani Kerim dhe për nga meri sallallahu alaihu sallem në njëfton në hadithet e shumëta se ka rinjallje ka takim me Allahu Azza wa Jell dhe ka ngritje prej varezëve nga sa i që nga kryoj në fillim pra është i fuqishëm që të nga dhe pas vdekjes. Pra të le të njëgjojmë këtë hadith të matë të pëngamerit sallallahu alaihi sallim, që e transmiton imam Bukhari unë sahihun e ti. Nga Ebu Hrejra radhiallahu anë, thot Ebu Hrejra, kam dëgju pëngamerit sallallahu alaihi sallim, i që nëjtë regoj një hadith, kelloj hadithit që u e hadith të lëkëtësi. Pra hadith të lëkëtësi, i thuet hadithit që Allahu Azza wa Jalë Drejt a i flet në këtë hadith Thotë Allahu Azza zawajjel Këtë dhebe Këtë Ibnu Adem Walem jekun lehu dhalik Më ka përgënjështru Biri Ademit Edhepse si takon ati Të më përgënjështron Më ka ofendu Biri Ademit Edhepse nuk i takon ati Të më ofendon Si e përgënjështrojë Biri ademi Allahun Azza wa Jall Allahu Azza wa Jall më përngjësroi kur më tha se s'ka fuqi dhe s'ka mundsi që Allahu Azza wa Jall të më ringjall edhe një herë pasi të jem i vdekur Allahu Azza wa Jall thot Ai që të bëri ai që të krijoi të parën herë është i fuqishëm që të rinjallë edhe njëherë, por edhe më shumë se njëherë. Gjithashtun, thot Allahu Azze o Gjellë në këtë hadith, thotë më përgënjështroj, bire ademit dhe më ofendoj. A kur më tha se Allahu Azze o Gjellë ka marë fëmi, ndërsa Allahu të Azze o Gjellë nuk i takon të ketë fëmi, dhe Allahu është as asomed, Allahu nuk ka nevoj për askendë, po ne jemi të nevojshëm për Allahun Az-Zoqell. Allahu nuk ka lindur, dhe nuk ka të lindur prej ti, dhe Allahut nuk i përndjan as nisënd. Pra Allahu Az-Zoqell në shumë a në Kurani Kerim, në rëfen, në tregon, bisedon rëthëtemos rinxallja pas vdekes. Por rinxallja pas vdekes është qëli qëllimi kryesori kryimi ton. Në këtë mënirë dhe shumë njërs, pranuan islamin, pasi e kuptuan që ka rinjallje pas të Ma atrodë më, atrod më kujtojtë, para di apo tre viteve. Në jë besimtar, kalojnë në islam dhe ishte në haqë në Arafat dhe e pyton ata dhe i thanë, kush të bëri, që kanë dikojtë e tië? që të kalosh në islam. Tha ajo që më bëni të kaloj në islam, është kër e kuptova se ka rinjallje pas vdekës. Nga se kjo jetë, më dukte me epizoda pa kuptim. Zullum të pa drejtit, vdishin, pa ju mor haku prej tyre. Njerës të varfër, njerës të nënçmuar, që keq trajtuar vdishin atë gjengjë dhe kuptojshna që kjo jetë nuk ka kuptim. Derisë Allahu ma mundsoj që ta ledzoj librin e ti dhe në shumë a jetë e vëreqa që Allahu Az-Zawajjel pas gjdo urdhëri përmend të rinjallin dhe shpërblimin të Allahu Az-Zawajjel. Pra kuptova se jeta pas rinjallis, pas vdekjes, është që e kompleton do e krijimit dhe egzistimit ton. Për këtë arsi, Allahu Azze vë gjelën, thotë në Korani Kerim, o min ajatihi, en të ku me sema ardu bi Nga mrekullit dhe nga mrekulit e Allahu të zogjel, është që të ngritet toka dhe qeli me e urdhin Allahut. Thumë me idha daakum min al ardi idha antum të khrujunë. Pastaj Allahu kur ta bën në vetëm një thirrje, thotë dik, jo Yo, ju do të i përgjigjni Allahut dhe do të dilni nga toka. Wa lahu man fi samawati wal ard. Nga sa Allahut i takon çdo send që kanë në qiell dhe në tokë. Kullu lahu qanitun. Të gjithë ju kanë nështruar Allahut Azza wa Jall. Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduh. Pra Allahu Azza wa është ai i cili fillon krijimin dhe është ai i cili edhe një herë ju rikthen. Por Allahu Azza wa Jall thot në Kur'anin e Kerim: "Wa huwa ahwanu alayh." Për rikthimin te Allahu Azza wa Jall. Rikthimi për Allahun Azza wa Jall është edhe më i lehtë se sa krijimi i parë. Pra për Allahun të gjithë janë të lehtë. Mirpo, s'ka dyshim se zbulimi një sendit në fillim është më i vështirë se sa emitimi një sendit. Wa lahu al-mathalu al-a'la fi as-samawati wal-ard wa huwa al-aziz al hakim Për Allahu ta zëvojel, shëmbëltira me lartë, është vetëm e ti në që el e në tokë, dhe Allahu është në dhe i urti. Pra Allahu ta zëvojel, i takonë gjithë dësën, dhe fuqia Allahut është absolute. Ndo shtë të njënjëri prej nesh, pyth dhe thot, val, a mos ka vdek në do kush e është rinjall, qëtë na njëfton se vërtet ka jetë pas vdekjes, Allahu azze o gjelë me një kaptin, me një surë, peth shembuj, na i ka sjelë për ata të cilët kanë vdek, dhe Allahu i ka rinjallë. Dhe Allahu azzë o gjelë në i rëfen këta shembuj, që ne të kemi binde të fuqishme se ka rinjallje pas vdekjes. Ne do të, do të aftekmi vetëm një shembull, që Allahu azzë o gjelë në rëfen kura një kërim dhe thot, e u kelle dhi marra ala kërjetin, o hi e ka ujetun ala urushiha. Tho ta nuk e shifë një shembulin e ati që të i kaloi pra një fshatit, shati, shati, i shkatruar, i rënuar, fshatri, i në atë fshat, të gjithë ata që banuan, Allahu Azze o Gjeli bëri të vdekur. Bise dohet për këtë fshat, apo është për qëllim Bejtul Mëqdis, kur një mbrat në atë ko, i mbyti banuasit e këti qiteti, dhe kaloj, Pra në këti fshati, pra në këti qitetit, një njeri i quajtur tërë ozejrë, tha i undalë në mesin e qitetit dhe në mesin e fshatrit, dhe i patë të gjithë të vdekur, dhe pyti me vete dhe tha, Anna juhji, hadhihillahu ba'de mautiha. Si to të t'i rinjallë, Allahu, këta të gjithë pas vdekisë të, të tërë. Allahu az-zogjelë, ati ja sjellin një shembull. Thot Allahu Azza wa Jall, fa amatehu fa amatehu Allahu 100 am. Allahu e bëri atë që të vdes 100 vite. Pra një shekull vdiç. Dhe kin në këtë fshat. Që me vete kish ushtimin e tij. Ku dhe me vete e shoqëronte gomari i ti. tij. Thot Allahu Azza wa Jall, e bëri të vdekur 100 vite. Një shekull thumë më bahthe. E pastaj e rinjali, ka le kem lebithët, dhe e pyyti atë dhe i tha, sa qëndrove, i vdekur. A i përgjigje dhe thot, ka le lebithët u jëumen, e u bada jëum, tha qëndrova një ditë, apo një pjesë të ditës, ka le bel lebithët e mjetë ha. Tha ju një ditë, e as një pjesë në ditës, po ke qëndru i vdekur një qën vit, një shekullë, Fëndhur i la taamike wa sharabike, lem jetë e senna. Thotë Allahu azzë o gjellë, shi që e ushtimin tanë, shi e pyrën tanë, një qënë vite me radhë, ka nglenë kejnë na gjengje pa u prishë. Pastaj, taj thotë Allahu azzë o gjellë, wandhur i la himarike, wal një neqë aleke aje të linë nasë. E pas taj e gomorin tanë, kure pa gomorin e ti, e shtratë të shkapar derdhur, eshtrat të shpërndara, eshtrat vizlonin përreth pra gomori vdekur. Allahu tha shiqo, fuqin ton, në gomorin të ndë, se si Allahu azzo o gjel i rinjall të vdekurit dhe kriki jet le qetë shembul që të regon fuqin Allahu të azzo o gjel le shembul për të gjithë njerëzimin dhe në ditën e gjikimit se si Allahu azzo o gjel i rinjall të vdekurit. Wanë dhurila lë dhame, kejfe në shizuha, pra shiqoj eshtrat se si të bojmë, thumë me në kësua lëhëmen, e pastajnë bështjelmi me mishë, fe lemma të bejjene lehu, ka le a'lemu enna Allaha ala kulli shej inqadirë. Kur i pa me si të balit të ti, tha tash jemi bindur dhe nukam loha qenë në ta, se Allahu Azza është i fuqishën për gjdo sendë. Pa Allahu Azza wa Jalla në, në Kurani Kerim na ka sjell shembull të ndritshëm. Na ka sjell shembull dhe për Ibra, Ibrahimin alayhis salam kur e pyeti Allahun dhe deshti që të ngrit nivelin e besimit të tij, që të bindet edhe më thellë në zemrën e tij, se si Allahu i ringjall të vdekurit, dhe Allahu Azza wa Jalla porositi dhe mosoi Ibrahimin alayhis salam që ti merr katër shpend dhe e pti therr ata e pastaj ti shpëndan në kodra, e pastaj ti thëret. Dhe Allahu Azza u Gjell të bon e shtrat e tjere, të bon gjakun e tjere, të bon pendlet e tjere, i të bon dhe të gjith i përgjigjen thirje Allahu të Azza A nuk është Allahu i pari që të ka kryu, si që me një hadith të pengamerit sallallahu alai sallam, që pengamerit sallallahu alai sallam pështini në dorën e ti, dhe pastaj i tregoi një jo besimtarit dhe i tha: "A nuk është Allahu Azza wa Jall që ta ka, ka kriju pe një pik uji si kjo? Dhe të ka bën njerëj, të ka kriju eshtra, të ka kriju mish, të ka kriju gjak. A nuk është i fuqishëm dhe nuk është e mundur për Allahun Azza wa Jall të rikthen edhe një ditë pasi të jesh i vdekur?" Për këtë arsye si, Allahu Azza wa Jall Fuqia e Allahut është absolute. dhe Allahu Azza wa Jalla na ka kriju dhe na shiqon se çka do veprojmë. Dhe në ditë Allahu Azza wa Jalla do të na tharat. Fa Allahu Azza wa Jalla në Kur'an i Kerim. In yawm al-fasl kana miqata. Yawm yunfakhu fi s-sur fa ta'tun afwaj. Fa Allahu Azza wa Jalla ska dishim se dita e gjikimit është e caktuar është e dita që i frihet surit e thotë ju jo Allahu azza wa jall e ju na dit do të vini grupe grupe in yawm al fasl kan miqata. dita e gjikimit dita e ndarjes dita e vendimit është të caktuar te Allahu azza wa jall pra ditën e ndodhis se ditës së ringjalljes nuk e din vetëm Allahu azza wa jall ajo është e caktuar Diten, kur do të frihet surit. Dhe thot Allahu Azza wa Jall ju me shpejtësi do të ngriteni nga varrezat dhe do t'ju përgjigjni Allahut Azza wa Jall. Para të thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Me një hadith që e ka nxjerr Imam Tirmidhiu në, në, në Sunenin e tij. Ka hadith na i transmeton një shoku pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i quajtur Abu Sa'id al-Khudri radiallahu anhu. ثوت بيغامبري صلى الله عليه وسلم كيف انعم كيف انعم وصاحب السور قد التقم القرن وحنى الجبهه وازغى بالاذن ينتظر متى يؤمر فينفخ <applause> سيتا بيمي لومتر سيتا يدفروهم كورسي ثوت اي بروسيتو لتف اشت detiru a i që është ngarku të i frien surit, e ka, i ka vu bust e ti në sur, e ka ullë dhe balin e ti, e ka ngritë shqyqimin dhe ndëgjon Allahun azze o gjell kur dhe ta ornon që ti frien surit. Pra për nga meri sallallahu a.s. në këtë ras kër i tha dhe i njoftoj shok të ti, thot si të bëjmë i dëf, si të dëfrohem në këtë botë, si të jetoj i lumëtur, si zi mos të kemë derte, brenga, kurse i një melek nga meleket e Allahu të zogjel, një bars i arshit të Allahu të zogjel, i srafil, i quajtur me emrin i është porositur, është angazhu prej anës Allahu të zogjel që t'i frien surit, qka është surë? Surë, është një bori e madhe. Mallsinë e së cilës nuk e din vetëm Allahu Azza wa Jell. E ka një zon të të merrueshëm që ka të zon kush da dëgjon do t'i bëre të fikt. Megjithatë ta thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Sahibu sur Israfili i ka vu bustë ti të tij tek suri pret urdhin Allahut që Allahu Azza wa Jell ta urnën që ti frien surit. Kur i njoftoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shokët e tij, u brengosen fort shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe në atë rast than ja rasulullah, çka të themi? Çiti përgjigjemi këtij rasti dhe kësaj ndodhie. Tha thuni hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Na ditë na mjafton Allahu, s'ka mbështetës më të mirë se Allahu azza wa jell. Për këtë arsye, Israfili e pret Allahun Azza wa Jell, që Allahu Azza wa Jell ta urnon që ti frien surit. Surit Israfili do ti frien di herë, apo sipas disa dietarëve edhe tri herë. Fillimisht do ti frien surit që të ti bën të vdekur të gjithë krijesat. Si transmetohet me një hadith, të vërtet që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon për dëxhallin dhe na tregon se ai do të jeton 40 ditë. Na tregon dhe zgjatjen e ditëve të dëxhallit. E pastaj na tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe thot, Do të vjen Isa alayhi salam. Do të zbret Isa alayhi salam në formën e një sahabiut i quajtur Urwa ibn Mas'ud i përngjante orëve të më një mesud, a isaj të birit mërjejimës, dhe isaj do të mbydë dë gjallin në Palestine, të këpor të e fshatit lud, si që është transmitu me hadithet të varteta. Pas taj thot për Ameri sallallahu alaihi sallem, 7 vite besimtart do të jetojnë në lumë të ri, pas 7 vite do të frie një erë nga shami, që thot për Ameri sallallahu alisim, kjo er, gjdo besimtari që ka grimcë imani në në zemrën e ti, do të bën të vdekur. Delisa, nëse besimtarë dhe strehohen, në shpela, në mbrenësin e kodrëve, ku dhe që të strehohen, do të deporton kjo er. Do t'i bën të vdekur gjdo besimtar, gjdo musliman që posedon grimcë imani në zemrën e tij. E pas taj, do të thërët të gjalli, do të thërët shetani, njerëzit dhe njerëzeve, dhe do t'i thëtë, a nuk mundë dëgjoni, dhe ata do të thënë, do të dëgjojim, cila kërkesa juaj, që ka në mësoni? Shetani, në atë kohë do të urnën njerëzit që t'i jë adhërojnë statuit idhuit pra do të krikthehet i dhujtaria sërish në tokë. Pra, në njëfton për nga meri sallallahu a.s. në këtë hadith dhe në thotë, pra do të kthehen njerëzit të adhorojnë statujt, të adhorojnë idhujt, do të kthehet i dhujtaria sërish në tokë. E pastaj, do t'i frien surit Israfili a.s. Në ku t'i fri e surit, në tregon dhe Allahu az-Zogjel, që do t'i ban të vdekur, do t'i frikëson të gjith kryesat që janë në gjallë. Do t'i ban të vdekur kur të gjith, për pos atyre që donë Allahu az-Zogjel. Kush janë këta për pos? Kanë fol dietaret për këta pos, ka thanë këta do t'jenë një pies e melekve. Pra do t'jenë meleket, që do të ngelin të gjallë. Disa kanë thonë Gjibrili, Mikaili, Israfili dhe Melaqe Vdekës. Pra firje e frirje e surit të parë, do të i frikë të gjithë kryesat. Shekhu listamin i tejmia, Ibni Kethiri, Ibni Arabiu dhe Imam Safarajini, thuan se Israfili do të t'i frien suri triherë të parën herë, do t'i frikë, do t'i frikëson të gjithë kryesat. E dyta, do t'i ban të vdekur të gjithë kryesat dhe e treta, friri e surit, do t'i rinjall të gjithë të vdekurit. Këto janë tri frirje si pas shekho listemi të imies, në tërse imam kërtubiu dhe disa djetarë të qertë mendojnë se friri e surit do të ndodhë vetëm diherë të parën herë do të friksohen të gjithë krijesat që janë gjallë dhe do të vdesin në çat moment në frirjen e parë. E frirja e dytë do të jetë ringjallja dhe dalja ngritje nga varrezat dhe prezenca para Allahut Azza wa Jall. Pastaj Allahu Azza wa Jall si transmetohet në këtë hadith do ta porosit Ademin Alayhis salam dhe do t'i thotë ja Adem dërgoje delegacionin e par për në zjarë. Ademi a.s. do t'i drejtojët Allahu të zëvë dhe do t'i thotë, Ja, Arab, sa t'i marë? Allahu azzë o do t'i përgjigjet dhe do t'i thot Prej gjdo një mive 999 në zjarë Vetëm një në gjennet Kure ndëgjuan këtë hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam shok të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam yani se me çajit derisa nxerrën zon duke dënes për të çajitur të shumë e pastaj vjen për gëzimi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që t'i gëzon pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dashamir të tij që ta na të gjithë neve ta përgëzon umetin e tij dhe thapë e nga Meri Allahot, mos u brengosni, nga se 999 do tjenë prej fisëve të je gjugjëve dhe me gjugjëve e njën nga ju. E pastaj tha e nga Meri Sallallahu alaihi sallim, unë shpresoj që një e treta e umetit tim të, të jetë banori gjennetit, atër e madhrua Allahun Azza wa Gjell të pranishmi dhe thanë, Allahu Akbar, Allahu Akbar, tha e nga Meri Sallallahu alaihi sallim, Tha unë shpresoj që një gjisma e banorve të gjennetit të jetë prej umetit tim. Madhruan shok të pengameri sallallahu alai vësillem, Allahu nëzë dhe o gjell e pastaj tha pengameri sallallahu alai vësillem, banor të gjennetit, pran banorve të zjarit, nuk janë vetëm si, si një qime, si një qime e zezë në kaun e bardhë kaç janë pak banor të gjennetit, e sa shumë janë banor të zjarët. Pra Allahu Azza o Gjell në rikujton, vazhdimisht, dhe këtë shmër kulli kalon dhe në ditën e gjikimit, që ne gjithashtu që rikujtojmë vetës tonë, mos të harrojmë ditën e fririsë sësurit, që gjithdo send

për posa atyre që Allahu Azza wa Jell i ka bon të përherëshëm dhe nuk ka vdekje për to. Kush janë ata? Janë ato banor të gjennetit, të pavdekur, kratë të gjennetit, shërptor të gjennetit, atyre që Allahu Azza wa Jell i ka bon fillim dhe nuk i ka bon barim. Thumë me fi khafi u khra, e pastaj, i frijet sëri shë curit, fe idha hum kja mun njën Vetëm sa ti frijet për së diti, thot kur i shëvaren, se të gjithë të ngritur pran Allahut Azza vë gjellë. Sa mes, frirje, mes difririjeve, Në trasmetoni ma muslimin sahihun në ti nga e borejra, radiallahu anë. Tha për nga meri sallallahu alaihu sallam, mes s'difririve të surit, 20, 40. E pyto e bohrejren dhe i than. 40 dit, apo 40 muaj, apo 40 vit. Që ka në u përgjigj e bohrejra? E bohrejra në përgjigjet me një përgjigje anonimë thot nuk e pyeta pejgamberin sallallahu alaihi wasallam apo nuk deshti të zhitet e burera në këtë çështje po na transmetoi atë që ndëgjoi prej pejgamberit pe sallallahu alaihi wasallam pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na njofton në këtë hadith dhe na thot se mes difrirjeve të surit 14 vallë do të jenë 14 ditë apo 40 muaj, apo 40 vitë. Këtë nuk e din, sa këtësisht, vetëm Allahu Azza o Gjell. Me gjitha pe jameri sallallahu alaihi sallem, në njëftoj, me një hadith të vartet, se si do të rinjallën, dhe si do të dalin njërz, nga varezat. Transmeton e buhrej rrdi Allahuan eh? nga për nga meri sallallahu alai sallam i cili thot Kullu bni Adem te kullu lë Tha trupin e birit Ademit do ta kalë bëjtë gjithë dësend për pos për pos shkafit për pos, një kockë cila gjindet në fund të korizit. E quajtur kocka e kërbishtit. Nga kjo kock, Allahu Azza o Gjell do t'i rikëthen trupat e njerëzve. Pra trupat e pengamerve nuk kalben, Siç na njoftoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një hadith të vërtet, që tha pejgamberi Allahut, Allahu ja ka bën haram tokës që ti tret trupat e pejgamberëve. Ja shpë pejgamberëve trupat e qer kalbën. Për dëshmorët është thën disa që është e mundur dhe ta për nder të trupi të tyre të mos kalben. Mi për nuk posedojmë argument të prerë, që nuk mund të kalben dhe trupat e dëshmorëve pra trupa e njerëzve do të kalbën të gjithë. Për pos kësaj kocke. Pastaj Allahu Azza wa Jell, siç në kanë ardhur hadithe të shumta se Allahu kur të bën emër që të ringjallen njerëzit, Allahu zbret shi. Dhe Allahu Azza wa Jell në përmes këtij shiut që u shtin kët kocsk, do t'ja rikthen trupat njerëzve në atë formë si të kanë qenë në atë form, në atë mënir, si që ka kriju Allahu Azza wa Gjell në fillim. Kja, nga kjo kock, do të formohen, sërish trupat e njerëzve. E pastaj Allahu Azza wa Gjell unën israfilin, që sërish të frinë surit. Cila në detire e, e, e këti zonit? Qëfar roli luan frirja surit, për së dyti apo për së treti her, roli i frirje sësurit është që shpirta të rikëthejnë në trupet e tjere, dhe shpirtat të në trupat e njerëzve. Disa shpirt të këta shpirtat mirë, e disa, një, disa shpirt janë të erëta, makatarve dhe jubesimtarve. Rikëthehen në trupat të tjere. Dhe Allahu azzë o gjelë, i rikëthen shpirtët në ata trupa që kanë qenë, dhe ata të dalim para Allahut azzë o gjelë. Dhe Allahu në suër të jesin, në potencon në tregon për këtë njarje, dhe thotë Allahu azzë o gjelë, o nufi khafisurë, wa nufikha fi s-suri fa idha hum min al-ajdath ila rabbihim yansilun thot dhe i frihet surit kur qe duke u ngutur prej varrezave paraqiten te zoti i tyre me nxitim para Allahu azza wa jall dhe thon qalu ya waylana men ba'athana min marqadina dhe thon vall kush është ai i cili Në zgjon pas pushimit ton që ishmi në ta, thuet se para rinjalljes do të ken të gjith njerëzit, të gjith të vdekurit një loj pushimi. Para ata ta thuan, kush është aji që në rinjalli pas pushimit ton që ishmi në ta? Hadha ma wa adar rahman, kjo është që Allahu azzo gjelë wa sadaqa al murselun dhe të vërtetën të dërguar të Allahut e thanë in kanat illa sayhata wahida fa idha hum ledejna ladaina muhdarun vetëm një britme vetëm një menjaza kur i shaf të gjithë të paraqitur para Allahut azza wa jall dhe Allahu azza wa jall a dit thot liman il mulku kujtë të takon sot sundimi? Ku janë mbrajët atë e dunjohës? Ku janë ata të cilët pretendonin se do të jenë të përherëshëm? Ku janë ata që nuk besonin se karin gjallë dhe prezencë për Allah të zëvëgjel? Ku janë ata që u përqeshin me këtë njarë e kur në ndëgjojshin se një gjithë do të rinjalleni të, të, gjithë dhe do të prezentoni për Allahu të së Thotë Allahu subhanu të ala, wa khashiatil aswatu li rahma. Heshtën të gjithë zanët, pranë më shiruesit, pranë Allahu të së gjellë. Fela tesma u illa hamsa, që kanë dhe gjohë ditën e gjikimit, vetëm se fërkejmat e kamve, hecjeve, vetëm përshpëri që e ullt, me qëtërin duke thonë, me mbatheta, kush në rinjalli, kush në boni, që të ngritë misërish nga varezat, a është Allahu, asë se o gjellë, paratë thotë për e Ameri sallallahu alim sellem, me një hadith që në trasmeton e Buherera, thotë për e Ameri Allahut, në ditën e gjikimit, i pari që do të rinjallem, do të jem unë. Ku t'i frijet surit, i pari që rinjallet, zdjohet, ngritet, është pe jameri sallallahu alisellem. Mirë për thotë pe jameri sallallahu alisellem. Por së të rinjallem, e shof la unë tim musaj, i kapër, për kamën e arshit të Allahut. Thot për jameri sallallahu alai sallam, nuk e di. Ash të rinjall, ash zdju, Musaj alai sallam para meje, apo Musajt nuk i ka ra të fikt. Ash mjaftu me atë që i ka ra të fikt në kodrën e turi sejnas kur Musaj takoj Allahu në zogjëllë dhe pasi që ndëgjoj zërin e Allahut, pasi që komunikoj me Allahun azze o gjelë musaj, karkoj pe Allahut azze o gjelë që ta shef Allahun azze o gjelë. Dhe Allahu azze o gjelë ju përgjigj musaj dhe i thaja musa lën të rani, s'ke mundësi që sini yt i dunjas ta shef dritën Allahut azze o gjelë, ta shef Allahun azze o gjelë, بو برمست يا ثي الله عز وجل، ولكن انظر إلى الجبل. يا موسى، شي كودرا ناتورد. فإن استقر مكانه فسوف تراني. كودرا شنرن نافين نساي فيا <applause> موسى دوتم شِفْشْ فتى الله عز وجل، فلما تجلى <applause> ربه للجبل، جعل له دكا وخر موسى صعقة. vetëm Allahu Azza wa Jell. Si thot pe Ameri Allahu dhe që më kaqë, kur Allahu shpalosi dritën e ti, kodra, njëmi metra bjen të po shkrijet, e pastaj, i tha, pas taj musajt i ratë të fiktë. Pra i ratë të fiktë musajt në dunjo, e kur në ngritë, Musaj a.s. Tha besoj se Allahu asë se o gjellë është i plët fëgjeshur. Parat, thot për jameri Allahut, pasit i frijet surit, do të rinjallën të gjithë krijesat, do të jem i pari që rinjallëm, i pari që zgjohem. Mirë po thavla u jimë musajin, e gjej zgjut para meje, nuk e di. A nuk i karat të fikt kam jaftu me atë që i karat fikt kur ka lip të ashefa Allahun, apo është zgju para meje. Pra ma si pengameri Allahut nuk e ka dit, dhe ne sigurisht që nuk kemi mundësi të dim. Pa e që është më rëndësi, është më rëndësi të besojmë, se ka rinë ka prezentim para Allahut të zë o do të regjallemi, para Allahut të zë o në atë mënirë, si që Allahu azza o gjell në kryoj të parën herë, Dhe thotë Allahu azza o gjell në kurani kerim fa inna ma hiya zajratun wahide fa idha hum sahira pra vetëm një britme do të shifsh të gjithë në sipërfaqen e tokës do të shifsh të gjithë në sipërfaqen e tokës zarat e ngritura kanë humbur janë shtajë rradit ditën e katastrofës dita e të merët, dita e prezencës par Allahut Az-Zawajjel, dita e rinjalljes, do tjetës në atë formë që, që Allahu në kryojt të parën herë, dhe Allahu Az-Zawajjel do të në rinjallë dhe për së dyti herë. Pra Allahu Az-Zawajjel është i fuqishëm, dhe aji me një frirje të surit, thot do të dalin njerëz nga varreza duke nxitu. duke ju Koka që ju përgjigj thirrjes Allahut. Kokat e ulura. Pashpariçi heshtje e madhe. Në ato që janë përgatitur për këtë ditë. Ato që janë lodh për këtë ditë ato që s'kan mendu dhe s'kan besu këtë ditë, të merë për për ta, në qëfar forme do të rinjallën, si do të rinjallën, si do të aprijetojnë këtë ditë, si do të kalojnë këtë ditë, me emnin Allah të zëvëgjel, do të flasmi në emisionin e arshëm, duke lutë Allahun azzawajal, që Allahu ditën e rinjalljes, ditën e daljes nga varrezat, na ban të lehtë, na ban të qetë. Ditën e çmerrit. Lusim Allahu na zëvojë që Allahu të na i lecon. Lusim Allahu na zëvojë që Allahu na i mundson të përfundojmë jetën tonë në mënyrë dhe në formë më të mirë nga se do të rinjallmi në atë mënirë si që kemi vdekur. Pra lusim Allahu në zëvoqel që ditë e rinjalljes të jetë e letë për ne. Lusim Allahu në zëvoqel që për ditë e rinjalljes të veprojmë, të lodhemi, të gjersitemi, të raskapitemi, nga se para ditë që javlen të shpenzohet që të sëndë. e të merit. Dita e prezencës për Allahut, dita e rinjalljes dita e daljes nga varreza. Deri në mesionarsh. Ju lëm në kujdesin Allahu te zotëll. Duke lut Allahun subhanahu ta'ala për këtë çast që i ndajtet me ne, Allahu që shpërblej me çmirat e tij ti në këtë botë dhe në botën e arshme. Besim Allahun azza wa jall që të përfitojmë nga fjalët e tij që na kanë zbritur në Kur'an, të përfitojmë nga fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam لسم الله عز وجل جي الله تنتقون ذنمسيونة عرشم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته